Constitution that is deemed null flagrant in a group or for a shikuar në institucion në të bjerë për rëndikate të kodë. Për shkërë që të nëse asë për shkërë që shkërë vëllari. Emi në baj? Leonar. Leonar. Inonës? Diana. Banuës? Në duër. Adresa dhe të të sikë, të adresa dhe vëllë është, dhe në zita? Nëzi. Ose në një ditë që atë shkollës në demokracia. Arsimi juaj? Pilar, janë master. Jeni në bashkë të master, që shpa gjithë? Në gjithim, kja cilin për të zonë profesori? Licenze 3100, partë si për model të shkollë. Robert Karati, licenze të fyrit e një? 00. 00. Asistuar dhe sekretarë gjysore e kriminalisti, shpare dhe borë me qëta? Dhe borë. Në ruar të një prajshirë për një gjukarës kërkesën për mësjeshtes, Daniel Bravulari, në bitë përburia Sanë Cuvej dhe Sabrije, Bajran Cuvej, të shtetës e kam të gjithur të gjithur me njërësh. Eshtë në mosh madhore, është përgjeshën, si dhe përvevër për cilën të shohës e shantorës për e sësatë. Gjithë në eksistencë e kushtit të posaqën, konkretujmë se kemi për një amemërët me për hafi në të madhë.